Në kuadrë të marrjes së masave të nevojshme për përbalimin e fluksit të rritur të kërkesave për pajisjen me dokumente identiteti, letër njoftim elektronik dhe pasaport biometrike, Ministria Punëve të Brendshme ka shtuar kapacitetit maksimale për të mbështetur procesin në fjalë. Për këtë arsye, për t'u ardhur në ndihmë shtetasve shqiptar, duke nisur që nga data 2 korrik 2016, zyrat e shërbimit të gjenjes civile dhe zyrat e aplikimit për dokumente identiteti do të jenë të hapura edhe gjatë së shtunës, nga ora 8 deri në orën 12. Sipas burimeve nga kjo zyrë në qytetin e Lezhës, bëhet e ditur se fluksi i kërkesave ka qenë i përballueshëm, nga ku mësohet se brenda një dite ka pasur rreth 30 aplikues. Një kurriku i vitit 2016 ishte afati i fundit i vlefshmërisë së pasaporteve biometrike, të lëshuara në periudhën prill 2009 deri në kurrik 2010, me afat të pasaktë vlefshmërie për shtetasi shqiptar nën moshën 16 vjeç në momentin e aplikimit. Për këtë arsye, Ministria Punëve të Brendshme u kujton qytetarëve që kanë pasur problematikën e vlefshmërisë të gabuar të dokumentit biometrik të aplikojnë sa më shpejt për pasaportet të reja, në mënyrë që të shmangin ditët e verës kur shtohet fluksi për shkak të ardhjes së emigrantëve.